Lek gjendore kaj. Lek kë ke sjell në infektiv? Unë kam sjell vllajn në infektiv. Kam ndaj 4 ditë në shkodër në spital me të, ka dalë me Covid. Kërkoj me në bëhë tampone dhe nuk vinë me në bëhë, nuk ke nevoj, thot, po s'pa të temperaturë. Pra ti ke ndetur shumë pranë vllaj? 4 ditë kam fjetë me të në infektiv në shkodër. Dhe nuk ju është bërë tamponi? Ja. Kë ke marë në telefon? Unë kam marë në telefon urgjense në spitalit edhe i peshen. I shëpën? Po, i shëpën, ja, mashtë përgjizmë, këna ke temperaturë jo, i këmë thonë jena 7 vetë si këna pas kontakt me te. Më ka thonë, po atë probleme e zjona atër dhe po vimë. Asë shpinë s'ka në orë me disinfektu shpinë e vlajtë, se familjen e ka pas një Itali, dhe që në këthujo dhe ata, asë s'ka disinfektu shpinë, asë nësë në ka po kështë të mpënë. Si është gjëndja vlajtë këtu? Gjëndja vlajtë është eranume, ka e pronë Tiranë, është eranume. E rënduar. Pa, keni informacion? Ju jep kush informacion? Ja, s'na jep kush informacion. Asnjë. Ja, bash kur flasëm telefon me dhe. Kuptoj. Unë kërkoj me na bëhet tamponi, nëse kena ndaj me 8 vaktin. Mos morëm qafë njerëz tjerë. Pa dashje morëm qafë njerëz tjerë. Faleminderit, vëllai.